Mbishtaqin të rinë kanabis sativa po kultivoheshin përmes ngrojes me lampa në këtë shtëpi barit të zbuluar në Kruj. Gjon Gazulli dhe Gojart Pelivani u gjetën duke i shërbyer bimve narkotike ku forcat speciale të policisë mësyn aty pasi kishin marrë informacion se magazina ishte kthyer në laborator droge. Të rinë dyshohet se janë vetëm punëtor pasi organizatorët siç pranon policia janë të lirë. Pronari objektit Velidjan Broca, si dhe vëllezri Dashamir dhe Ledjan Bathi, të dyshuar bashkëpunëtor në kultivimin e drogës, u shpallën në kërkim. Lidhja e palishme e energjisë që furnizonte llampat e kanabisit çoi në pranga dy punonjës të OSHE-s, Ardian Hysa me detyrë elektricist dhe Lulzim Manxhe me detyrë lexuesi i aparatit matës, akuzohen për shpërdorim detyre. Bimët narkotike që si shtregojnë pamjet ishin në fazë të avancuar rritjeje u azgjësuan, ndërsa llampat dhe materialet e tjera u sekuestruan. Hetimet në kuadër të operacionit të koduar Qinari vjojnë për identifikimin dhe arrestimin e personave të tjerë të përfshirë. Operacionet e policisë së shtetit kanë konfirmuar se Kruja mbetet një prej zonave të kuqe të kultivimit të bimëve narkotike në të ashtu quajturat shtëpi bari ose parcela të hapura. Katër laborator dhe 10 sera të mbjella me bimë narkotike janë zbuluar atje vetëm javët e fundit.